Mirëmbrëma dhe mirë se vini në një tjetër emision kushtuar muajit të shenjtë të Ramazanit, ku unë me dy kolegët e mia, si Dafinën ashtu edhe Gëzonën, mundohemi që çdo mbrëmje të sjellim një temë tjetër. Edhe sonte kemi një temë tjetër me një hoxhë tjetër, ai është Hidajet Efendi Tula. Përshëndetje dhe faleminderit që pranove ftesën të jeni sot këtu me neve. Përshëndetje dhe faleminderit edhe juve për ftesën. Cila do të jetë tema që sonte do elaborojmë? Tema që unë kam përzgjedhur sonte të ndaj me teleshikuesit është ndikimi i besimit në ngritjen dhe përsosjen e karakterit të njeriut dhe ngritjen e vlerës së njeriut, se sa është efekti edhe ndikimi i besimit në këtë drejtim. Po sa është e rëndësishme përsosja e karakterit apo sjellja e mirë në fenë islame? Falënderimi i takon të Madhit Allah, salavatet edhe selamet qofshin mbi të Dërguarin e Tij, mbi Muhammedin alejhi salatu ue selam, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë ata që e pasojnë dhe e ndjekin deri në Ditën e Gjykimit. Fillimisht, u falënderoj juve Televizionin Teuta dhe të gjithë atyre që kontribuojnë në këtë drejtim, për hapësinën televizive që jeni duke na mundësuar për çdo Ramazan që ta përcjellim një këshillë te xhemati jonë, te besimtarët tanë, e sidomos te ata që nuk i kemi të pranishëm nëpër xhamiat tona. Po ashtu, të gjithë agjëruesve u uroj agjërim sa më të lehtë dhe përkushtim sa më të madh në adhurimet e tyne, e sidomos në këtë periudhën e fundit të Ramazanit ku gradualisht po i afrohemi edhe dhjetëditëshit të fundit. Se sa është e rëndësishme përsosja e karakterit, një karakter i përkryer, një moral i përkryer apo një sjellje e mirë në fe, mund të them me plot argumente se është prej çështjeve më të rëndësishme në fe. Dhe mund të them se të gjithë pejgamberët e Allahut, prej në Ademin, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të, dhe deri në pejgamberin e fundit që i ka zbrit njerëzimit deri në Muhammedin, alejhi selam, të gjithë pejgamberët e Allahut kanë pas një mision të njëjtë, t'i njohin njerëzit me Krijuesit, me Krijuesin, t'i njoftojnë njerëzit për realitetin e ekzistencës tyne edhe për jetën e kësaj bote, realitetin e kësaj bote dhe ta përsosin apo ta përkryjnë karakterin e tyne. Dhe mu të gjithë pejgamberët e Allahut edhe të gjitha librat qiellorë që i kanë zbrit njerëzimit e kajnë të rëndësishëm përsosjen e karakterit. Dhe mu për këtë do ta ilustroj me disa shembuj prej fjalëve të profetit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ku kur e kanë pyetur të dërguarin e Allahut se sa është e rëndësishme karakteri apo morali i përkryer në fe, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Morali i përkrym është prej çashtjeve më të rëndësishme në fe. Bile thot husnul huluk hije din. Tha i dërgumi i Allahut sjellja e mirë, Morali i përkrym, kjo tha është feja. Dhe kur tregon në një vers në një hadith tjetër i dërgumi i Allahut kur flet se sa është e rëndësishme sjellja e mirë në fe, thotë Allahu xheleshanuhu do t'ia garantojë në xhenetin më të lartin vendin personit i cili sjelljen e tij e ka sa ma të përkryme, e ka sa ma të përsosun sjelljen e tij. Nuk mund të paramendohet besimtari Me ken i mirë në qoftë se sjelljen nuk e ka të mirë. Bile e mohon i dërgumi i Allahut. Na tregohet një herë se derisa i dërgumi i Allahut ishte i pranishem me shokët e vet, e pyet një prej sahabeve, prej shokëve të tij dhe i tha, o i dërguari i Allahut, a ka mundësi tha besimtari me ken frikacak? Tha Pejgamberi sallallahu alejhi ve selem, nuk asht virtyt apo cilësi e besimtarit, se besimtari i frigohet vetëm të madhit Allah kërkujt tjetër, po dhe mund të ndodhin. Një tjetër person i tha, o i dërgumi i Allahut, a ka tha mundësi besimtari me ken koprrac, me ken besimtar i mirë, po me ken koprrac, e godet shejtani alejhi lanet në një pjesë dhe është koprrac, apo sarraf si i themi në gjuhën tonë, të folmen tonë popullore, tha i dërgumi i Allahut, Nuk asht cilësi, koprracia nuk asht cilësi e besimtarit, besimtari asht bujar, nuk i dhimet me shpërda se e din se furnizuesi asht Allahu xheleshanuhu, por edhe mundet me i ndodh. Po kur e pyeti një prej të pranishmëve Pejgamberin alejhi salatu ves selam dhe i tha, o i dërguari i Allahut, a ka tha mundësi? Besimtari me ken i përkrym në adhurimet e tyne, besimtari i mirë, i sinqertë, i përkujdesshëm në adhurimet e tyne, e tija, por sjelljen me pas kurrnjëfarit, apo sjelljen me pas të keqe, sjelljen me pas shpifun, shëmtume, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kurrsesi këta dy gjona nuk mund të bashkohen njëna me tjetrën. Në qoftë se e ka besimin e mirë, detyrimisht si rrjedhojë ka me pas edhe sjelljen edhe edukatën, karakterin e mirë, e në qoftë se nuk e ka karakterin e përsosur edhe sjelljen e mirë, pa dyshim që edhe besimi i tij nuk është i përkrym edhe nuk është i përsosur. Pra është prej çështjeve më të rëndësishme në fe karakteri dhe sjellja e përsosur. A mundet të ndikojë besimi në Zot në ngritjen e vlerave të njeriut? Pa dyshim, besimi në Zotin e Gjithëfuqishëm ndikon patjetër në ngritjen e vlerës së njeriut. Besimi në Allahun Një i jep vlerë njeriut. Njeriut i jep vlerë. Dhe ai njeri që i mbështetet Allahut të Fuqishëm dhe beson në Allahun të Fuqishëm, në tubimin, në vendin, në shoqëninë ku jeton nuk është numër, por është vlerë. Dhe unë do ta ilustroj me disa shembuj se cila është mënyra dhe se si mund të ndikojë besimi në ngritjen e vlerës së njeriut. Por fillimisht, unë do të përmendi një verset kuranor, ku thotë Allahu xheleshanuhu në Kuranin famëlartë, Haleknel insane fi ahseni takvim. E kemi krijuar njeriun krijesën ma të përsosunen edhe ma të përkryeren prej gjitha krijesave tjera dhe vazhdon ajeti pasues dhe thotë Thumme redednahu esfele safilin dhe ai me veprën e tij e çon vetin në humnerën ma të ultën. Pra, prej asaj krijesës ma të përkrym Dhe deri në atë humnerën ma të ultën, këta janë limitet e njeriut në tokë. Pra, nëse marrim një shembull konkret, nëse marrim një njeri të përkrym në sjelljen e tij, i dobishëm për komunitetin, bujar, i vyshëm, i dobishëm, i bën dobi njerëzve, edhe ka sjelljen ma të përsosunen, ky është aja e, krijesa ma e përkryme. Po në të njajtën mënyrë në qoftë se marrim shembull një njeri, i cili posedon sjelljen ma të keqen të mundshme, apo të le ta marr një shembull prej atyne ma ekstremeve, në botë sot jetojnë një, në Amerikën Jugore jetojnë njerëz, akoma nuk janë zhdukje, njerëz kanibal, që njeriun e sheh vetëm si vlerë ushqyese, e sheh si gjah njeriun. Prej asaj krijesës ma të përsosnen. E deri në krijesën humnerën ma të ultën, këta janë ata skajet e njeriut. Se ku do ta vendosim na veten tonë, në cilë pikë prej tyne dy ekstremeve, varet prej besimit që kena në Allahun xheleshanuhu edhe prej karakterit edhe sjelljes tonë përsosun. Por, nuk do të thotë se nuk mund të arrijmë shkallën ma të naltën, me përpjekjen tonë, po patjetër që nuk do të thotë se nuk mund të përfundojmë edhe në humnerën ma të ultën të mundshmen. Edhe unë tu do ta ilustroj me disa shembuj se si ja ngritën vlerën besimi njeriut. Ne në qoftë se shohim Allahu xheleshanuhu në Kuranin famëlartë çdo gjo që na e ka ndalu, na ka ndalu se është e damshme për njeriun. Pra çdo gjo që na ka ndalu Allahu, na ka ndalu se nëse shmangena prej asaj gjo, na jep vlerë si njeri dhe çdo gjo që Allahu i lartësuar na ka bo obligim, na ka bo obligim se ai urdhën që na ka obligu Allahu i jep vlerë njeriut. Dhe këtu unë do ta marr një shembull të shkurt, do t'i përmendi disa ndalesa që Allahu xheleshanuhu na i ka lajmëruar në Kuranin famëlartë dhe përmes profetit tij Muhamed. Allahu xheleshanuhu njeriut, robit vet, ja ka nalu rrenën, ja ka nalu mashtrimin, përgojimin, shpifjen, shamjen, hajnin, apo vese, vese, vese shumë të kija tjera tjera. Në qoftë se na, në shoqnin tonë, në mesin tonë, kena një njeri i cili i posedon gjithë ata vese, e mashtron, e vjedh, e shan, e është i vrazhdë, e është arrogant, do thot na menjëherë shohim se edhe vlera e atij njeriut në mesin e njerëzve është shumë e ulët. E përderisa prej momentit që njeriu i shmang këta vese, atëherën ai është i dobishëm edhe atëherën ai ja ngritën vlerën vetvetes, fillimisht vetvetes e pastaj edhe shoqënisë. Unë të më lejoni shkurtimisht po. t'i përmendi disa raste prej popullit arab para se ka zbrit profeti Muhammed. Tregohet. Se populli arab, para zbritjes së pejgamberit të fundit te Kurejshit, te populli arab, ata ishin njerëzit që posedonin të gjitha veset ma të shëmtume çka ka mujt me i posedu një njeri apo një shoqni. Deshi Madhi Zot edhe dërgoi Profetin Muhamed, mshirë për te, për ta dhe për krejt njerëzimin. Dhe ça boni Allahu me Islamin që u dërgoi atyne? Prej atyne njerëzve, ça boni i dërgumi i Allahut me misionin që pat? Prej atyne njerëzve që kishin veset ma të shëmtume të një shoqërisë, i transformoi po ata njerëz edhe i boni njerëzit ma të ngritun në shoqni. Edhe unë do ta përmendi vetëm një rast se nuk na lejon edhe koha shumë, do të përmendi vetëm një rast prej atyne rasteve apo dy. Tregohet se Omer ibn Hatabi, i njoftun në historinë islame, ka kenë Një person që masi që e pranon Islamin, bohet princ i muslimanëve të globit. Por para Islamit, Omer ibn Hatabi tregon për jetën e tij para Islamit. Edhe thotë Hazreti Omeri thotë kshtu: Prej atyne veprave të shëmtume edhe të flliqta që na kena punu në atë kohë, Ma e shëmtume vepra e Hazreti Omerit ishte se ka varros vajzën e vet për s'gjallit. Për ç'arsye? Se në atë kohë ishte traditë që personit që i lind vajzë, në qoftë se don me e rikthy i humbet autoritetin në shoqëri. Dhe në qoftë se don me e rikthy autoritetin ai në shoqninë ku jeton, duhet me e mbyt vajzën edhe e tregon ngjarjen kur e tregon Hazreti Omeri me mjaft pikëllim. Domethonë një person i cili mëshira e tij mrrin deri në atë pikën që mundet me me myt edhe fëmijën e vet, kur e pranon Islamin dhe desh Zoti i ngriti ata njerëz me besim, bohet shembull ky edhe krejt ajo gjeneratë për krejt njerëzimin dhe kur asht bo Omer ibn Hatabi princ i muslimanëve të globit, Nuk bijte në mramje me fjet, po lëvizte nëpër mhall dhe shikote a ka njerëz që kajnë nevojë dhe përmendet një rast që është shumë i njoftun për xhematin tonë, ku tregon se tuj lëviz nëpër mhall e nin për, prej murit një shpisë nin disa fëmijë që kjajnë troket në derë dhe del një gru, thot pse kjajnë fëmija, pse thot nuk janë fjetat atash, Edhe thot ta kjajnë se nuk kam me ça me i ushqy e jon pa hangër e deri që t'i zojnë gjumi unë nuk kam se si me i qetsu thot se nuk kam kurrnjë san në shpi me i ushqy ta. Hazreti Omeri shkon vet në fondin e bamirësisë së shtetit islam e merr thesin me mill edhe e bjen te kja gru urdhno thot edhe hajde nesër edhe kërkoje te princi i besimtarëve nimen për ta se nuk e kanë ditë se ti e ke gjendjen kaq të nevojshme. Pra, ça ban Besimi. Besimi i transformon ta njerëz prej atij njeriu që mëshira e tij ka qenë aq e vogël saqë edhe fëmijën e vet e ka bo sakrificë, deri në ata njerëzit që kajnë mërzi për hallet e njerëzve. Këtë transformim ka bo besimi në sahabet edhe në njerëzit në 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 arab para ardhjes së Islamit. Dhe këtë transformim ban besimi te njerëzit. Edhe një shembull shkurt do të tregoj te ky rast se cili ka qenë transformimi i tyne, prej asaj shoqnisë, ku i fuqishmi e dhunonte dobtin, ku i pasuri e shkelte të varfnin, ku burri e dhunonte grun, këto kanë qenë parimet e asaj shoqni, këto kanë qenë, ky ka qenë modeli i asaj shoqni pa besim, krijohet një shoqni që është shembull për krejt njerëzimin dhe një insert shkurt do ta tregoj në luftën e Uhudit kur pas përfundimit luftës i kanë marrë pesë të plagosun edhe i kanë vendos njenin pranë tjetrit se ishin goditun edhe ishin shumë plagosun prej luftimit, prej dyluftimit që kishin pas me armikun, dhe njeni prej plagosurve kërkon ujë. Po ata kishin vetëm një shishe ujë me i dhonë, Kur ia ofrojnë, ai nin personin tjetër afër tij, që po ai ashtu njajt kërkon ujë, a keni thot një pikë ujë me ma dhon, edhe thot kalonja atij se e ka ma vështirë se unë. Kur ja kalojnë dytit, ai thot kalonja tretit se e ka ma vështirë se unë, kur e kanë kalu te i pesti shishen e ujit për me i dhon ujë, i pari veç ka kalu në botën tjetër. Do thot ka kriju njerëz të cilët edhe në momentin e fundit të jetës tyne kanë i kanë dhon përparësi njeriut edhe i kanë dhënë përparësi, do thotë tjetrit përpara vetes. Dhe kjo është aja mënyra që besimi e ban transformimin te njeriu dhe nuk ka dyshim që. Menjëherë do thotë, e, pse e ban këtë ndryshim, se e din se çdo vepër të mirë që e ban njeriu e ban për me fitu kënaqësinë e të madhit Allah dhe besimi aty ku besimi hyn aty ia rrit vlerën njeriut. Kjo është arsyeja edhe forma se si ia rriten vlerën. Po jemi te karakteri. Sa mundet një njeri pa besim të ketë një karakter të përsosur? Pa dyshim, mund të ketë edhe njeri i cili nuk beson Zotin një, sikurse e shohim në jetën e përditshme që takohum njerëz të tillë, edhe mund të ketë edhe karakter të përkrym. Do thotë nuk është një fakt i mohushëm ky. Edhe mund të ketë karakter të përkrym. Një karakter që e ka trashigu nga tradita, apo nga familja, apo nga institucionet edukative arsimore, edhe mund ta ketë karakterin e përkrym. Por, pasoja e karakterit përkrym te personi i cili nuk beson në Zotin një dhe nuk e ka si rezultat i besimit, asht se nuk e ka motivin e madh për me trashigu edhe me rujt kohë të gjatë atë karakter. Pra, për ndryshim prej besimtarit, i cili posedon një karakter të mirë, besimtari e ka motivin e madh, kurse personi pa besim në Zotin mund të ketë, patjetër që mund të ketë karakter të mirë, edhe mund t'i ketë disa veçori apo virtyte, por cilat veçori rrezikohet që me i humb shumë shpejt. Unë do ta ilustroj me disa shembuj që të jam sa ma i qartë. Në qoftë se një person është ka mirësjellje të mirë me njerëzit, me familjen, me farefisin, me kojshitë, e ka mirësjelljen e mirë dhe nuk e ka këtë mirësjellje si rezultat i besimit, po si rezultat i tipareve të tija që i ka, do të thotë, në karakterin e tij. Deri kur e zhvillon ky këtë mirësjellje? Ky e zhvillon këtë mirësjellje deri në momentin që gjen të njëjtën përgjigje edhe prej palës tjetër. Le të themi, një person në karakterin e tij e ka sjelljen e mirë me kojshi, edhe sillet mirë me kojshi. Deri në çfarë mase? Deri në cilë pikë? Deri në pikën që edhe ai t'ia kthejë në mënyrë reciproke sjelljen e mirë. Mhm. Në qoftë se rastisen Që nuk sillet mirë ky investon mirësjellje me kojshinë e tij, po nuk e gjen të njëjtën përgjigje prej kojshisë, rrezikohet me e humb se motivin për me rujt kohë të gjatë nuk e ka. E cili është motivi i besimtarit? Motivi i besimtarit është me fitu shpërblimin e të madhit Zot. Besimtari karakterin e përkrym, sjelljen e përkryme, e ka me një qëllim. Ja ka urdhnu i madhi Zot me respektu fjalën e Zotit dhe me gjetë shpërblimin prej Zotit. Një person i cili shpërblimin e pret prej Zotit, a ka peshë për të se si ka me gjetë sjelljen? Ai sillet mirë me prindin, ai sillet mirë me bashkëshorten, ai sillet mirë me familjen, ai sillet mirë me farefisin, ai sillet mirë me kojshinë, Po edhe në qoftë se sjellja e tyne ndaj tij nuk asht e mirë, për arsye se bamirësinë nuk e ban për mirënjohje dhe për respekt, po e ban për me fitu mëshirën e të madhit Zot. Bile bile kur jena te kjo, le ta marr edhe një shembull tjetër. Te rasti i parë ku përmendëm personin i cili bamirësinë nuk e ka për hir të Allahut, ka mundësi, do thotë një njeri me kenë bujar, me kenë prej njerëzve bujar që pasurinë e tij e jep për të për të vobektin, për smutin, për njerëz në nevojë edhe shpërndan pasurinë e tij. Deri në cilë pikë? Deri në pikën kur njerëzit i janë mirënjohës edhe e falënderojnë. Po nëse rastisen ky person që nuk gjen mirënjohje te personit të cilit i ka ndihmu, Rrezikohet shumë shpejt me humb atë vepër të mirë. A ndodhen kjo çashtje te personi i cili bujarinë e ka si rezultat i besimit në Allahun xheleshanuhu? Nuk ndodhen. Për ç'arsye? Për arsye se nuk pret mirënjohje edhe lavdërime prej njerëzve. E pret shpërblimin prej të Madhit Zot, pa marrë parasysh se si ka qenë sjellja apo mirënjohja e njerëzve ndaj tij, Për veprën e mirë. Edhe këtu më lejoni ta ilustroj me një shembull. Këtu na tregohet një rast një herë që ta përforcoj këtë me një argument, me një shembull prej jetës së Profetit Muhamed, tregohet edhe gjithë e kemi të njoftun në historinë islame se njeriu ma bujar në rruzullin tokësor në kohën e Profetit Muhamed ka qenë Ebu Bekër es-Siddik. Ka qenë Ebu Bekri njeriu ma bujar, njeriu i cili 7 herë Pasurinë e tij e ka dhuru në rrugën e Allahut xheleshanuhu. Si 7 herë e ka dhuru krejt pasurinë në rrugën e Allahut? Allahu ja ka shumëfishu, ka bo pasuni prap. Prap dytën herë ka dhuru krejt, nuk ka lon kurgjo për veti. Dhe tregohet se Ebu Bekri e ka pas një kushni të vetin që e ka pas gjendjen e vështirë ekonomike dhe i ka nimu me vite, me dekada i ka nimu. Por rastis një sprovë në kohën e Ebu Bekrit, kur përhapet një shpifje për vajzën e Ebu Bekrit, për Aishen, që njëherit ishte edhe bashkëshortja e profetit Muhammed. Dhe përhapet në Medinë një shpifje si, si e pandershme, cenohet morali i kësaj, në krejt Medinën përhapet një shpifje aq e vendos pozitë keqe Hazreti Aishen, e familjen e Ebu Bekrit, e familjen e profetit, gjithë besimtarët janë sikletosun prej asaj shpifje që dikush e kish përhap nëpër Medine, dhe deri në momentin që vjen momenti edhe i madhi Allah e lajmëron Kuranin famëlartë nderin e Hazreti Aishës dhe e dëshmon nderin e saj dhe lajmëron që biseda ishte shpifje, lajmëron i madhi Allah në Kuranin famëlartë. Dhe mas një kohe Ebu Bekri e mëson të vërtetën se kush kishte kenë personi që e ka nxjerrë shpifjen i pari. Dhe personi i parë që e kishte nxjerrë shpifjen kish kenë po ky njeri, kushri i Ebu Bekrit, të cilin Ebu Bekri me dekada e kishte nimu. Dhe zakonisht goditja ma e madhe neve në jetën e kësaj bote na vjen kur na goditemi prej njerëzve që nuk e presim me na bo një të keqe, jo prej dikujt që mundemi me prit çdo gjo. Dhe i mllefosun, i goditun prej kësaj gjo, aq edhe ma shumë, jo vetëm për shpifjes, po dhe për faktin se shpifjen e kish nxjerr kushrini i tij, të cilit me dekada i kishte nimu, Ebu Bekri kur e mëson këtë të vërtetë, betohet edhe thotë pasha Allahun që asht një, kurrnjëherë mo nuk kam me i ndihmu. Edhe zbret ajeti kuranor i sures Nur ajeti 23, ku Allahu xheleshanuhu kërkon në atë ajet thotë të ndershmit dhe të pasurit prej jush mos të betohen se do ta nalin ndihmën ndaj të varfërve dhe ndaj njerëzve në nevojë, po le t'u ndihmojnë edhe mos ta bojnë për të madhe gabimin e tyne. Pra, Allahu xheleshanuhu na lajmëron Ebu Bekrin edhe gjithë besimtarët se për veprën e mirë, për sjelljen e mirë, kurrnjëherë mos prit mirënjohje edhe lavdrime prej njerëzve. Personi i cili bamirësinë, karakterin e përsosur, sjelljen e mirë e ka për me fitu shpërblimin e të Madhit Zot, nuk pret mirënjohje dhe lavdrime prej njerëzve. Kurse rasti i parë që e përmendëm, i cili nuk e ka me këtë motiv sjelljen e mirë, rrezikohet që shumë shpejt me e humb atë sjellje të mirë. Prandaj, kjo është ajo arsyeja pse është kjo ma fuqishme edhe motivi i besimtarit kur përfundon, përfundon momentin kur do, del prej kësaj botë. Deri në atë moment nuk e nal bamirësinë, nuk e nal sjelljen e mirë se e din se shpërblimin do ta ketë prej të Madhit Zot. Po, na trego pak si dhe a ndikojnë këto veprat fetare, siç është agjërimi dhe namazi, në përsosjen e karakterit të njeriut. Pa dyshim të gjitha adhurimet fetare të cilat i Madhi Allah na i ka bo obligim, në esencë kajnë për qëllim përsosjen e karakterit edhe sjelljes së njeriut. Dhe këtë na lajmëron i Madhi Allah në Kuranin famëlartë për të gjitha nëpër shumë versete kuranore ku thotë edhe falne namazin inne salate tenha anil fahshai. Thot Allahu xheleshanuhu në këtë ajet kuranor se namazi thot ju largon prej veprave të shpifura edhe të shëmtume. Po ashtu kur na lajmëron i Madhi Allah dhe na ban obligim agjerimin e muajit të Ramazanit. Thot ju kam bo agjërim muajin e Ramazanit sikurse popujve para jush, në përfundimi i ajetit vjen lealekum tettekun, me qëllim, me qëllim që të bëheni njerëz të devotshëm. Pra, këto adhurime fetare kajnë esencë, kajnë për qëllim që na të forcojmë karakterin edhe sjelljen tonë. Edhe pa dyshim, një person i cili 5 herë në ditë i bjen Allahut në sexhde edhe i fal me rregull 5 kohë të namazit, me cilën bindje? Me bindjen se i madhi Allah e sheh në çdo vend edhe në çdo kohë dhe e din se do të dalë me dhonë llogari para Allahut xheleshanuhu, nuk ka dyshim se kjo lidhje e tij me Krijuesin ja mundëson me u largu edhe prej veprave të shpifna edhe prej veprave. të shëmtume. Qoftë namazi, qoftë agjërimi, apo te agjërimi për shembull kem po njajt hadithin e pejgamberit alejhi salatu selam shumë të njoftun gjatë këtij muajit të Ramazanit, ku thot i dërgumi i Allahut, në qoftë se thot personi nuk e len fjalën e keqe dhe veprën e keqe, thot i dërgumi i Allahut nuk ka arsye me lon as ushqimin edhe pijen. Nuk ka arsye. Qoftë se s'e ka lon fjalën e keqe edhe veprën e keqe. Pra, paralel, këta adhurime e forcojnë karakterin, aja bindja edhe besimi se i madhi Zot në çdo moment të jetës tyne i sheh veprat edhe për këto vepra duhet me dalë me dhonë llogari para Allahut, detyrimisht e ban që me ken ma i kujdesshëm. Pra, adhurimet fetare ndikojnë edhe kajnë për qëllim përsosjen edhe sjelljen e njeriut, ashtu kjoftë haxhi, ashtu kjoftë sadaka, pra e kajnë në qëllim në vetvete përsosjen e karakterit edhe sjelljes së njeriut. E tashti, në qoftë se kem persona, të cilët realisht i shohim, ndoshta në jetën e përditshme që realisht do të thotë është prej namazlive, është me agjërim, por nuk e ka ndryshu sjelljen. Sjellja e tij len për dëshiru, sa del prej xhamiet, Ti nuk e dallon prej njerëzve tjerë me sjelljen e tij, atëherë namazi i tij personit edhe agjërimi i tij personit është i rrezikum. Pra, me fjalë tjera, ai agjërimi apo ai namazi ma i miri, cili është agjërimi ma i miri kur jena tashti në këtë muajin e Ramazanit? Thojnë dijetarët islam. Agjërimi ma i miri është ai agjërim të cilin njerëzit e shohin te njeriu me sjelljen e tij. Me sjelljen e personit që është agjërueshëm ata e shohin, e dallojnë atë person që ky është e kryer një adhurim. Pse? Se ka ndryshuar këta 30 ditë. Ndryshon sjellja e tij. Edhe kjo është aja që duhet detyrimisht, unë shpesh e them në xhematin tem. Në qoftë se na nuk dallojmë, njeriu që është me pesë kohët e namazit, Njeriu që agjëron Ramazanin, njeriu që i kryen adhurimet fetare vazhdimisht, në qoftë se nuk dallon jashtë xhamiet prej njerëzve tjerë, nuk e ka kry atë urdhën që ja ka bo obligim i madhi Allah ashtu si duhet. Pra, thonë ndryshe, thonë ndryshe, nuk është qëllimi na me dëshmu nëpër rrjetet sociale se jena namazli e me fotografu tu marrë pjesë nëpër xhami apo nëpër iftare, Po është aja që kërkohet prej nesh, që në momentin që del në shoqni, ti del në tregti, del në biznes, del në punë, ti dallohesh në sjelljen tënde se ti je besimtar edhe i kryen adhurimet fetare. E në qoftë se ky realitet nuk ndodh te besimtari, atëherë rrezikon edhe namazin edhe agjërimin e tij. Këtu mos të keqkuptohet, nuk do thotë që mhm. larg qoftë me lënë namazin e agjërimin, po me lënë veprën e shëmtume dhe me bo përpjekje të vazhdueshme me përmisu sjelljen e tij që me u dallu në mesin e njerëzve të tjerë. Po a mund të na i veçoni disa virtyte apo vlera që besimi i kalit te njeriu? Unë do t'i përmendi disa, do t'i përmendi disa, ata janë shumë mhm. vlerat të karakterit njeriut që janë ngrisin vlerën edhe që kërkohen prej njeriut, po do t'i përmendi nja 6 apo 7 prej tyne dhe gjithsesi tu e shoqnu me ajetet kuranore dhe me hadithet e Pejgamberit sallallahu alejhi ve selem. Prej atyne vlerave, unë përzgjedhjen e tyne gjashtë virtyteve e kam bo vetë në varësisht prej porosinave që na i ka bo i dërgumi i Allahut, do të thotë këtë përzgjedhje që unë do ta përmendi të sonte. E para prej tyne është vërtetësia dhe besnikëria. Detyrimisht, besimtari duhet me kenë i vërtetë edhe besnik. I Dërgumi i Allahut, të cilin Allahu xheleshanuhu e dërgoi model për ne se si duhet sjellja jonë me kenë, e ka pas vazhdimisht ka folë për këtë, saqë për gënjeshtrën edhe për rrenën ka thonë kurrë nuk mundet besimtari me folë të pavërtetën. Nuk i lejohet, në asnjë moment, kurrë, në asnjë herë, nuk ka asnjë farë rastit ku i lejohet besimtarit Me fol atë çka nuk asht e vërtetë. Edhe në qoftë se e shohim prej historisë islame, e shohim se në moshën 40 vjeçare, kur profetit Muhammed i ka zbrit meleku Xhibril edhe me urdhën që do të jetë pejgamber i Allahut, ai i ka mbledh fiset kurejshe edhe ka dalë në një kodër i dërgumi i Allahut, edhe i thret gjithë fiset kurejshe. Po ata janë në luginë, edhe pejgamberi alejhi salatu selam del maja një kodrit ku është pak ma nalt se ta, me një qëllim të caktum, edhe u thot njerëz, nëse unë u tham se mas kësaj kodër ku unë jam tu e pa, e ju nuk shihni kënajnën. Ashtë një armik i fuqishëm tu ardhë me një numër të madh të ushtarëve dhe është nisë drejtimin tonë. Thot, a më kishit besu dhe gjithë një zanit i thojnë, po, po o Muhammed, se nuk e njishin për pejgamber të Allahut, patjetër që të kishin besu. Pyetja tjetër që i ban profeti Muhammed ashtë, pse më kishi besu? Se tha, kurrë jetën tone asnjëherë nuk na ke mashtru. Kurrë, nuk i ka rastis asnjëherë. Për atë arsye që do të thotë në qoftë se njeriu kurrëherë në jetë nuk ka mashtru, detyrimisht që ka vlerë edhe është i besueshëm në mesin e njerëzve. Pra me fjalë tjera, tu do të përmendi rastin që i dërgumi i Allahut ishte ma besniku dhe thotë ky është modeli jem. Dhe tha pejgamberi sallallahu alejhi ve selem, një person i cili kur flet gënjen, rren, kur premton diçka, nuk e mon premtimin, dhe kur i lehet diçka amanet e len mas dore, asht thot dyftyrsh edhe nëqofse e ka shpinë nen kulmin e Qabes, edhe nëse fal namazin, edhe nëse agjeron Ramazanin. Pra, e ka mshel Allahu xheleshanuhu dhe pejgamberi sallallahu alejhi ve selem gënjeshtrën si opsion për besimtarin. A që e ka mshel gënjeshtrën si opsion, sa që thot i dërgumi i Allahut në një hadith, ja garantoj një shpi në xhenet personit i cili e len gënjeshtrën qoftë edhe për hajgare. Mund të rastisin që një person është i besueshëm, është i sinqertë, nuk gënjen, po ndoshta në shoqni ndonjëherë i imponohet si për hajgare me e bo dhe një gënjeshtër. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja garantoj një shtëpi në xhenet personit i cili e len gënjeshtrën, po qoftë edhe për hajgare. As hajgarja nuk lejohet me e bo me atë çka nuk është e vërtetë. Apo thonë ndryshe, jo vetëm për hajgare, Po edhe nëse e bën gënjeshtrën me qëllim të mirë. A ka mundësi njeriu me bo gënjeshtër me qëllim të mirë? Patjetër, ka mundësi. Na përmend Allahu xheleshanuhu në Kuranin famnalt ngjarjen e profetit Ibrahim. Ibrahimi alayhis salam, shkurtimisht do ta përmendim ngjarjen e tij, i ka thirr njerëzit me besu në Zotin edhe me u largu prej idhujve. Dhe për çudi ata njerëzit besoshin në idhuj. E ndërtote atë statujën prej gurit, e vendoste para vetit, e ulej para saj, e i lutej asaj, asaj të cilët e kishte ndërtu vetë. Dhe foli mjaft kohë kundër tyne Ibrahimi alayhis salatu selam dhe shkurtimisht e përmend Allahu ngjarjen në Kur'an, shkurtimisht do ta përmendim ngjarjen dhe vendos Ibrahimi alayhis salam një natë merr sakicën edhe i then gjithë idhujt e tyne dhe len vetëm njenin edhe ja var sopatën, sakicën ja var për qafë një idhullit ma të madh. Dhe kur kanë shku idhujtarët, menjëherë dishin se kush, dyshojshin Ibrahimin se ky vazhdimisht u flitte kundër tyne, i thojnë a e ke bo ti o Ibrahim këtë punë? Tha jo, nuk e kam bo unë. Tha Ibrahimi a.s. e boni me qëllim të mirë gënjeshtrin për ç'arsye? Për, u thot, po bela ma s'është mërzit dhe njëni prej tyne dhe i ka marrë i kasit. Po ata tha nuk levizin, nuk nin, nuk flasin, pytni, po s'flasin, nuk nin. Edhe thot, a ka mundësi një krijesë inteligjente, e cila që ka logjik, flet, nin, është me logjik, vepron me logjik, me shku me ju lut një, një, një gurit apo një druje, do të thom. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e gjykimit, Kur do të ringjallna, Ibrahimi alejhi salatu selam do të ringjallet i frigum para Allahut. A thua Allahu do të ma falë gënjeshtrën se e mohoi që i kishte thy ky, po e kish pas gënjeshtrën me qëllimin e mirë. Prandaj tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, gënjeshtra rrena është nona e tona të kijave dhe sidomos në një rast po përmend edhe një rast tjetër, ishte me sahabët, me shokët e vet i dërgumi i Allahut, Kur një nonë e kishte mshel grushtin dhe i thret fëmijën e saj, i thot shpejt hajni një herë se du me ju dhonë diçka. Edhe ata turren drejtim nonës se e kishte grushtin e mshelun dhe ka nejt tu e pa ngjarjen i dërgumi i Allahut deri që kanë ardhë fëmija te nona. Kur kanë ardhë te nona e ka çel grushtin edhe i kishte dy karamele edhe ja dha njen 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 tjetrit tha elhamdulillah Se kisha frikë tha mos don me i mashtru vetëm e vetëm me i bo me ardhë. Pra nuk ka kompromis me të vërtetën. Besimtarit. Nuk i lejohet në asnjë segment të jetës tij me e fol t'pavërtetën edhe me ken mashtrus, me ken i, i pasinqert, njerëzit me i mashtru në rrugë, me i mashtru, me premtu e mos me zbatu, nuk i ndodhet. Kjo pra e, vërtetësia dhe besnikëria. Dytin prej tyne tipareve të karakterit, që ja ngrisin vlerën njeriut, cilën do të përmendi, butësia, Që njeriu në raportet me njerëzit me ken i butë. Dhe na shembullin ma të mirë të butësisë e kena profetin tonë Muhammedin sallallahu alejhi ve selem. Unë do t'i përmendi vetëm dy ngjarje të shkurta për me përshkru butësinë e profetit Muhammed. Një herë e kish taku një fëmijë 5-6 vjeç, të cilit fëmijë i kishte ngordh Zogu që e kish pas në kafaz edhe ishte i pikllum edhe kjate ai fmija. Pejgamberi i Allahut gjys ore asht ul me te edhe interesohet po me ça ki ushqy, po ku ki gjet, po sa kohë e ki majt, po si ki lujt me te, mundohet me e qetësu gjys ore atë fmi për humbjen që kishte pas. Ose një rast tjetër, thojnë shokët e Pejgamberit alejhi salatu ve selam, na tha ishim namaz, Edhe i Dërgumi i Allahut ishte imam, tuj pri para nesh. Dhe kur kemi shku, tha, në sexhde, për çudi, i Dërgumi i Allahut ka vanu shumë me u ngrit prej sexhdes. Jo si normal, po një kohë shumë ma të gjatë se sa normale. Deri aqe ka vanu, tha, sa kemi pas i herë dyshim edhe frikë mos i ka ra e pamujtun apo ka, mos ka humb vetëdijen. Njaqe shumë asht vanu. Kur e ka përfundu namazin, Tha i Dërgumi i Allahut, më falni tha se e kam zgjatë shumë sexhden, se nipi jem më ka hy në shpinë e nuk kam dashtë me ja prish atë qefin e tij edhe lojën e tij e mos me rrëzu derisa asht largu. Kam prit për një këtë arsye. Edhe aqe i butë i Dërgumi i Allahut ka kenë me njerëzit, saqë me i pa pyet të gjithë shokët e Profetit Muhamed. Me i pa pyet, ke don ma shumë i dërgumi i Allahut prej sahabeve? Secili kishte thonë mu më dan ma shumë se tjetri. Një si përshtypje ka formu te secili prej shokëve të vet me atë sjelljen edhe me atë butësinë e tij. Pra butësia është një virtyt i veçantë i besimtarit, nuk i lejohet besimtarit me ken arrogant, me ken i vrazhd, me ken i zemrum, po në qoftë se ashtë edhe tuj thirrë në rrugën e Allahut, vetëm me butësi dhe në asnjë mënyrë tjetër. Një tipar tjetër që do ta përmendi që po ashtu është shumë i rëndësishëm, me e kalit te njerëzit tonë, te gjeneratat tona, është mëshira, që njeriu me ken i mëshirshëm, jo me ken arrogant, jo me ken i vrazhd, jo me qyrë momentin ma të voglin që i nepet mundësia me u hakmarrë. Mhm. Edhe këtë do ta ilustroj me dy shembuj. Se sa i mëshirshëm ka ken i dërgumi i Allahut, Na tregohet një herë në një rast kur kishte shku i dërgumi i Allahut në Taif me thirr njerëzit në besim dhe përveç që nuk e pranun ata thirrjen edhe refuzun thirrjen e profetit Muhammed, i nxorën disa fëmijë me gur me e gjujt edhe e kanë gju me gur e kanë përgjak pejgamberin sallallahu alejhi ve selem. E kanë përgjak, e kanë përzon edhe e kanë përgjak. Në atë moment ka zbrit meleku Xhebrail edhe tha o i dërgumi i Allahut, më ka dërgu Allahu me një mision të caktu. Urdhno tha ja Xhebrail, tha cilado që ka me kenë dëshira jote edhe lutja jote me i dënu unë ata njerëz që ta kanë bo ty ashtu, Unë vetëm pres çka kërkon ti me ju bo atyne edhe jam n'gjendje të dyja kodrat me me i zhduk edhe me i humb me krejt ata njerëz që janë aty. Vetëm m'ka dërgu Allahu me të pyt ça dëshiron me ju bo atyne. Në qoftë se nuk e marrim krejt si shembull këtë. Kështu si shembull që me e nigju, kështu si të bukur. Po në qoftë se e reflektojmë pak në vetveten tonë. Nëse ti je në atë pozitë, Kur një person ta ka bo keq, një që ta ka bo keq, ty të ka përgjak, ta, ta ka bo keq, dhe të ofrohet ty mundësia me u hakmarrë, të dërgumit Allahut, ju afru mundësia me u hakmarrë. Ça tha i dërgumi Allahut? Tha, vetëm i lutem të madhit Zot o Xhebrail, I lutem të madhit Zot me i udhëzu në rrugën e hajrit, se sikur mos sikur të kishin kenë të udhëzu, nuk ma kishin bo këtë gjo. Pra kja ishte mshira e profetit Muhammed, apo kur janë rikthy prej Medines në Meke, që u detyrun besimtarët m'u shpërngul prej Mekes e me shku në Medine, për hir të besimit se nuk mujshin mo me zhvillu e me praktiku besimin n'shpijat e tyne prej dhuns që i patën prej kurejshve, prej njerëzve pa besim, kur janë rikthy me numër të madh edhe me fitore në Meke dhe janë taku edhe janë ballafaqu me ata njerëz të cilët i kanë dhunu besimtarët me vite me vite, i ka tubu i dërgumi i Allahut Meke dhe tha, ça mendoni tha se unë kam me bo sot me ju, Thanë, O Muhamed, na mendojmë se ti ke me na falë, tha, edhe ke me na mshiru. Pse mendoni atë gjë? Po ti je pejgamber i Allahut, na kena pa vetëm mirësi prej teje, e njeriu që ka mirësi edhe mëshirë në zemrën e vet, kurrë nuk kqyr me u hakmarrë, po gjithmonë shikon, kurrë asnjëherë nuk hakmerret, po shikon me falë. Tjetër virtyt Edhe veçori që e përsos karakterin e njeriut është modestia apo thjeshtësia dhe këtu e kemi rastin se realisht, me fol drejtën, na shohim në jetën e përditshme, në kontakt, në raport me njerëzit, shohim se i madhi Zot ndoshta e ka begatu një njeri, i ka dhonë pushtet të caktum, dikujt tjetër i ka dhonë një pasuni ma të madhe se, se sa dikujt tjetër. I ka begatu në jetën e kësaj bote njerëzit të ndryshëm me të mira të ndryshme. Dhe çfarë rastisën shumë shpesh? Shumë shpesh rastis që personi të cilit Allahu i ka dhonë pushtet apo i ka dhonë pasuni, tashti ai mburret edhe krenohet edhe i hyn një mendje e madhe edhe i sheh ta krijesat tjera si robt e vet. Domethonë i sheh që s'janë kërkund raport me te. A ishte ashtu rasti i dërgumit Allahut? Kurrnjëherë. A është ky rasti i besimtarit? Kurrnjëherë. Modestia, thjeshtësia, ky ishte modeli i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një rast do të marr edhe një shembull këtu. Tregohet se kur në Medine, kur kanë kalu muslimanët Medine edhe është rritë shoqëria islame atje, vishin njerëz me pranu islamin prej viseve të ndryshme të Arabisë, të gadishullit arabik, te profeti Muhammed dhe prej dëshirës me mësu sa ma tepër prej fesë, u afrojshin afër edhe njëni flete tjetri, flete tjetri, e ki ishin turr te profeti Muhammed edhe një ditë, Omeri radiallahu anhu i tha, o i dërgumi i Allahut, a baj tha një gja për ty, tha urdhno tha ja Omer, a mund me ta bo tha unë ty një fron, një, një, me ta nërtu tha një vend, ku ti me dal pak ma nelt se tjerët, mos me të shqetësu aq shumë njerëzit ty, se jonë ty të mërzit, tha kurrsesi, nuk dëshiroj me dal atje se më duket si me hjek një arrogancë apo krenari, nuk dëshiroj, dëshiroj me ken i pranishëm aty me ta, edhe ky ka ken modeli i profetit Muhammed, edhe në qoftë se e shohim, pejgamberi sallallahu alejhi ve selem, kur hyte në një tubim në një dhomë, ulej tha aty ku kishte vend të lirë, nuk shkote me zonë qoshen. Dhe ky është modeli që duhet me e posedu secili njeri, secili besimtar, thjeshtësinë edhe modestinë. Dhe tjetër virtyt, do t'i përmendi edhe dy virtyte, tjetër virtyt që ia rrit vlerën njeriut, është cila edhe bujaria. Kur njeriu jep në rrugën e Allahut, qoftë se posedon pasuni, i ndihmon nevojtarit, i ndihmon smutit, i ndihmon personit që ka halle, jep. Dhe këtu, edhe këtu do ta marr një shembull të shkurt prej bujarisë së Profetit Muhammed, ku i dërgumi i Allahut çdo gjo ça ka posedu, nëse dikush sa ja ka lyp, e ka hjek prej vetes, edhe prej familjes tij edhe ja ka dhonë. Por rastet ma të veçanta tha kanë kenë, kur nëse i ka shku një nevojtar dhe kurgjo nuk ka pas me i dhonë, ka pas raste kur i dërgumi i Allahut ka dalë në kojshi apo te dikush tjetër, ka marrë hua, e ka huazu atë gjo me i nimu nevojtarit, e kur e ka pas mundësinë ja ka kthy borxhin atij personit që e ka marrë hua. Edhe kja është një virtyt që e përsos karakterin e njeriut dhe të fundit që do ta përmendi unë këtu për sonte është me ken i dobishem për njerëzit. Tha pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem në një hadith, a e dini tha se cili është njeriu ma i miri në krejt rruzullin tokësor. Në krejt globin, cili është njeriu ma i mirë? I thonë, Allahu dhe i dërgumi i tij e din ma s'mirit, o i dërgumi i Allahut. Tha, ma i miri, prej krejt njerëzve në rruzullin tokësor, është ai njeri që është i dobishëm për njerëzit tjerë, që mundohet njerëzve tjerë me ju nimu, jo me pas parim vetëm për veti, vetëm për interesat e tija personale, apo të familjes, apo trashëgimtarëve tij, por mundohet me ju ndihmu krejt jetën e tij njerëzve tjerë. Ky ka kenë modeli i profetit Muhammed edhe ky ka kenë modeli i shokëve, i sahabeve që kanë jetu me profetin Muhammed sallallahu alejhi ve selem. Dhe tashti për fund, në qoftë se një njeri është i sinqertë edhe nuk mashtron kurrnjëherë, nuk i bën zullum edhe padrejtësi askujt as me dorën e tij, as me gojën e tij. Asht i butë, asht i mëshirshem, asht i dobishem prej njerëzve dhe asht bujar, qoftëse kyt njeri e kena të pranishem n'shoqninë tonë, ky nuk ka kurgjo tjetër vetëm vlerë, ky është vlerë për shoqni. Asht vlerë edhe ku me e marrë sa ma tepër me pas kësi njerëz që që kajnë kësi virtytesh edhe kësi moralit të përkrym. Dhe e përfundoj me një ngjarje, na tregohet një herën se derisa i dërgumi i Allahut ishte tuj nej me shokët e vet, i pyeten disa prej shokëve, prej, prej sahabeve, njën prej tyre i thotë, ça kishe pas ti dëshirë, po me ta mundësu Allahu dëshirën tënde, ça kishe pas dëshirë ti? Është kureshtar i dërgumi i Allahut me ndëgju përgjigjet e tyne. Tha, o i dërgumi i Allahut, tha, unë kishe pas dëshirë, tha, këtë dhomë që është ktu, me ken me pas plot me pasuni, me pare me pas, e me dal, tha, e me i shpërnda n'krejt rruzullin tokësor, kushdo që ka hall e ka nevojë, me shku derë për derë me i pyt, a keni bre nevojë, a keni diçka nevojë me nimu, kja kishte ken dëshira jem. E pyti tjetër, tha, ça kishe pas dëshirë ti? Unë kishe pas tha dëshirë me pas fuqi, e me i nimu nevojtarit, e me i nimu të smutit, e me i nimu tjetrit. Edhe prej dëshirës tij me ndëgju përgjigje sa ma shumë pyet njën e tjetrin tjetrin edhe secili nep ata përgjigjet e veta në dobi të njerëzve. Dhe një prej të pranishmëve në atë tubim i tha o i dërgumi i Allahut, tha Po ti ça kishe pas dëshirë, tha sikur ta kish realizu i madhi Allah. Unë tha kisha pas dëshirë. A shihni tha njat burrin aty. Ebu Ubejde ibn Xherrahi, ka qenë një shok i Pejgamberit sallallahu alejhi ve selem, e ka pas sjelljen e përkryme, karakterin e përsosur, ka qenë shembull, gjithë ngjajshëm kanë qenë, po ka qenë ma i veçantë për sjelljen e tij. Tha unë kishe pas tha dëshirë të madhe me pas tha edhe 100 shokët e tij apo edhe ma shumë, e me i shpërnda n'krejt globin. E ata njerëz tha ku shpërdahen kudo që janë tha janë të dobishëm tha për atë vend edhe e ndryshojnë shoqninë e bojnë një shoqni ma të mirë një shoqni ku gjithë njerëzit jetojnë në paqe edhe në harmoni. Këto virtyte edhe vlera te personi i kaliten vetëm besimi i paluhatshëm në Allahun xheleshanuhu dhe bindja që çdo vepër të mirë që e bom në jetën e kësaj bote, kjoftë e vogël apo e madhe, shpërblimin kena me e gjetë te i madhi Zot, kurrsesi nuk presim mirënjohje apo lavdata prej njerëzve që jetojnë me ne por te Allahu xheleshanuhu. Dhe dhashtë Allahu sa ma shumë të shtohen këta njerëz me këtë lloj personalitetit, me këtë lloj karakterit, me këtë lloj moralit. Po cili do të ishte një urim apo një mesazh për shikuesit meqenëse mbërritëm edhe në fund të këtij emisioni? Po edhe mesazhi i fundit i imi do të jetë vazhdimësi e kësaj ça unë fola deri tash. Nëse na dëshirojmë një shoqni ma të mirë, një shoqëri në të cilën jetojmë, nëse dëshirojmë një shoqëri ma të mirë, një shoqëri ku i fuqishmi i ndihmon të dobtit, një shoqëri ku i pasuri i ndihmon të varfrit, një shoqëri ku i shëndoshti i ndihmon të smutit. Dhe nëse dëshirojmë ta ndryshojmë shoqëninë ku jena edhe ku jetojmë, ka e mira që me pas një shoqëni ma të mirë, cili është hapi i parë që ishte dashtë me bo secili prej nesh, hapi i parë ishte Do të kish ken me ndryshu vetveten tonë. Me ndryshu vetveten tonë ka e mira, ata veset që i kem pas në kalumen dita ditës me mujt me i shmang, ata virtytet që nuk i kena posedu me mujt me i kalit për çdo ditë e ma tepër, me ndryshu vetveten, me ndryshu familjen, me ndryshu pasardhësit tonë ka e mira me një moral edhe karakter të përsosun, e dhashtë Zoti. Kur njeriu ndryshon vetveten edhe familjen e vet, unë familjen tem, ai tjetri familjen e vet, ai tjetri familjen e vet, dhashtë Zoti ndryshojmë edhe shoqninë, krijojmë një shoqni shumë ma të mirë, një shoqni ku njerëzit jetojnë në paqe edhe në harmoni me njëni tjetrin, e nuk ka moment ma të mirë se këtë ndryshim te vetvetja me fillu gjatë këtij mujit të madhnushëm të Ramazanit, derisa jena edhe në adhurim. Dhe kjo shoqni e mirë kur ta ndërtojmë, na mundëson ishalla që të jetojmë të lumtur në jetën e kësaj bote ata ditë që do të jetojmë në këtë botë dhe ishalla lumtuni në botën tjetër në xhenetin e Allahut ishalla. Falenderojmë shumë, faleminderit për këtë bisedë të vlefshme ku besoj që do të interpretohet atje edhe përtej ekranit si një një mësim në përsosjen e vetë karakterit të njeriut. Ne i falenderojmë atje edhe shikuesit që përgjatë këtij minutazhi qëndruan me neve. Ne edhe njëherë ju themi faleminderit dhe takohemi nesër mbrëma me kolegët e mia.